Turqia votoi sot për herë të parë me votë popullore për zgjedhjen e presidentit të vendit, i cili më parë vendosej nga parlamenti. Në votimet e së dielës morën pjesë dhe 3 kandidatët kryesorë, të cilët shprehën vullnetin e tyre të lirë në qendrat përkatëse të votimit. Recep Taip Erdogan, aktualisht kryeministri i Turqisë, hodhi votën e tij në një nga qendrat e votimit në qytetin e Stambollit. I pyetur nga gazetarët, ai është shprehur entuziazëm për rezultatin final dhe shpreson se do të jetë presidenti i parë i zgjedhur me votë popullore, duke bërë të mundur realizimin e ëndrrës që ai e quan Turqia e re. Fitoria Erdogan do ta fusë atë në histori si politikanin më me influencë në vend, që ka dominuar jetën politike të Turqisë për më shumë se një dekadë. Nga ana tjetër, kritikët i tremben vendosjes së tij në krye të vendit për shkak se ndryshimet që ai synon të bëjë me forcimin e rolit të presidentit mund ta kthejnë vendin në autoritar dhe të polarizuar. Numri i zgjedhësve turq për llogaritet në rreth 53 milion persona, të cilët kanë votuar në 165.000 qendra votimi. Pas mbylljes së orarit zyrtar të votimit, pritet të publikohen sa më parë rezultatet e vendimit të lirë dhe demokratik popullor për zgjedhjen e presidentit të ri të Turqisë.